Në Shqipëri, Komisioni Hetimor Parlamentar i ngritur për akuzat mbi përdorimin e bazave të ushtrisë për trafikun e lëndëve narkotike, deklaroi sot se ka prova se gjatë vitit 2012-2013 në aerodromin e Gjadrit në veri të vendit të jenë ulur avion të vegjël privat. Raporti i komisionit është hartuar vetëm nga anëtarët e shumicës. Opozita e cila e ka braktisur komisionin reagoi duke i quajtur qesharake përfundimet e tij. Komisioni u bazua kryesisht në dëshminë e një ish ushtaraku të Gjadrit, apo edhe në fakte të tjera si mungesa në librin e shërbimeve të çdo aktiviteti në bazë të periudhës së dyshuar. Njofton korrespondenti në Tiranë Armand Mero. Komisioni Parlamentar Hetimor u ngrit me kërkesën e shumicës pas akuzave të opozitës, sipas të cilave tetohej në vitin 2013 dhe në marsin e 2014 në aerodromin e Gjadrit, bazë ushtrisë që nuk përdoret më për qëllime fluturimesh, ishte ulur një avion privat për të kryer trafik të lëndëve narkotike. Komisioni i mbetur vetëm me përfaqësuesit e shumicës miratoi sot raportin përfundimtar sipas të cilit hidhen poshtë si të papërvuara akuzat e opozitës dhe ngrihet një akuzë re se një trafik i tillë është realizuar sipas konkluzioneve në gjysmën e dytë të vitit 2012 dhe muajt e parë të 2013. Gjetjet e këtij komisioni hedhin poshtë akuzat për implikim të forcave të armatosura dhe bazave të saj në trafikun e lëndëve narkotike pas 15 shtatorit 2013. E gjetjet e këtij komisioni mbi të gjitha vënë në pa se si ky trafik ka filluar të lulëzojë me bashkëpunimin aktiv apo pasiv të strukturave shtetërore që nga niveli bazi forcave të armatosura deri tek nivelet më të larta të forcave të armatosura në Ministrinë e Mbrojtjes dhe më gjerë. Komisioni është mbështetur gjithësisht në dëshminë e një ish ushtaraku të Gjadrit i pyetur nga policia ushtarake në tetorin e shkuar, i cili ka treguar për raste konkrete të uljes së një avioni privat në të cilin ngarkoheshin pako të mbështjella me natriband. Pjesë të dëshmisë u lexua nga deputeti Afelaj. Janë pyetur personat në fjalë, pra personat që u gjendën në bazë, se çfarë po bënin në një bazë ushtarake. Dhe përgjigja ka qenë se po bënin stërvitje në luftën kundër narkotikëve dhe se ishin të shikut. Kur komandanti truprojës u ka thënë se po vjen përgjesi, njëri prej tyre u ka thënë se ne jemi të shikut dhe ka nikur. Ish ushtaraku ka deklaruar se ka parë avionin dhe 4-5 herë të tjera, por se ka e prorët i është thënë që të mos merret me këtë çështje, ndërsa më pas ai është transferuar. Dëshimet e forta sipas zonjës Felaj nga fakti se për periudha të ndryshme kohore nuk janë mbajtur shënim lëvizjet në aerodrom, siç kërkon rregulloria e ushtrisë. Nuk është mbajtur asnjë shënim, ose më saktë, janë zhdukur të gjitha shënimet për të gjitha hyrjet, daljet, lëvizjet e trupave, mjeteve, uljet, ngritjet e avionëve të ndodhura në Gjadër. Zhdukja në mënyrë të dukshme dhe të qëllimshme të gjithë dokumentacionit të shërbimit për një periudhë të gjatë kohe ngre dyshimin arsyeshëm dhe të bazuar se në aerodromin e Gjadrit po zhvilloi veprimtari e paligjshme. Si pas zonjës Felaj, aerodromi të Gjadrit është dhënë statusi një rezerve të ushtrisë, ndërsa numri personelit në ruajtje të tij ishte reduktuar ndjeshëm. Ajo tha gjithashtu se që nga 2009 janë dhënë çdo vit qindra leje për avion privat, ndërkohë që ka patur lëvizje të paautorizuara dhe pa plane fluturimi. Partia Demokratike cisoi sot qesharake përfundimet e komisionit hetimor. Partia Demokratike përsërit kërkesën se vetëm një hetim serioz për trafikun e drogës do të nxjerrë përgjegjësitë politike dhe do të parandalojë këtë dramë të madhe për vendin tonë. Për këtë çështje ka nisur dhe një hetim i prokurorisë së krimeve të rënda. Prokurori i përgjithshëm Adriatik Lalla tha pak ditë më parë se ka prova konkrete, ndonse nuk saktësoi se cilës periudhë i takonin ato. Për Zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.